Jo, quindi sóc que no fixo de tome Altrix Gaming sa deixa na boa entrevista-me. Algum gosto em falar nisso sim do bom vídeo me fez cam, po no como muito me posso é que vídeo com body cool ca bromio só ter da me bom me fez cam do que shumë pali de fez cam. Kështu që më falni edhe që s'po mund me po video shumë e gaming se më ka prish këtë bordi edhe ta shkëm një këtë bord po është katastrofë. Kështu që më falni që s'po mund me po video me të lutë Fortnite si sene. Kështu që shkojnë me intervistën 60 sekunda për agonin, jo hajkor, sërë 60 sekunda po shkojnë me intervistën. Pytja e parë është kush je ti? Jo magune. Pytja e dytë është Agon, a je i mesëm ti? Jo. Agon, pyetja e tretë për ty është, çka s'ke ditë me bë në mision të Elita Rudi? S'kam ditë me po zbritje numrave normale. Pyetja e katërt për ty është, Agon, çfarë njeri je ti? Pali dhe që e mësut që tash. Pyetja e pesë për ty është, çka mendon që është loja Fortnite për ty? Përse është lande vetë, ajko, kuaj. Agon, masena në fund videos, çka mi me thonë atyne që kanë këshyrë video në dejnë fund? Me ma bo like vetën, me ma bo subscribe.